Rreth 900 gra ju nështruan testit të mamografisë në 3 qendra të mjekësisë familjare në Prishtinë. Vetëm gjatë muajit tetor, qendra këtu që ishin caktuar për ta kryer këtë shërbim falas. Hamid Sahiti, radiolog në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, tha se gjatë muajit rus kanë bërë rreth 900 mamografi, derisa sipas si 5 nga gratë të testuara dolën si të dyshuara me kancer të gjirit. Radiologu tregoj se fushata vedisuese kundër kancerit të gjirit janë duke ndikuar në rritjen e interesimit të grave për të bërë kontrole. Ka qenë fluks i madh, ende jemi të vazhdu me atë fluks duke përnu se këtë terminit që në të saktuar, para prakisht, numri vetëm për muajin tetor ka qenë 877 gra që kanë bërë skreningun e gjive, për e tyre 5 raste dyshohet për procese ekspanzive që janë uzum me shkuterit të sektorin terciar të kirurgi të rakal dhe patologu për trajtim të më të qeshë. Ndërsa drejtori shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Izet Sadiku, tha se ofrimi shërbimit të mamografisë do të vazhdoj të bëhet pa pagesë edhe në muajt në vazhdim. Sadiku shtoi se përveç kryeqytetit këto shërbime falas po ofrohen edhe për rajonet të tjera të Kosovës. Po, fatin e kemi bërë një fushat më ndryshë në Prishtinë si vjesë e përket vendisimit për kancerin e gjirit të gratë. Dhe kjo fushat ka ndikuar dhe mandë që ne të kemi rritje numri të grave të interesuar për më bërë mamografin. Dhe përveç kësaj ne kemi mundësu që dhe gratë e komunëve tjera cilët nuk ka mamograf, që në bidi që Fush Kosova, Lipjani, Vushtria, bëjnë mamografi në Prishtin, dhe ju ka ndikuar në një rritër të numri të grave që bëjnë mamografi, dikun bini 1000%. Ne kemi pasur të bitërgoj për shumë në gusht të mamografi e në realizu në Prishtin, në të turin e realizu 877 mamografi, që ka qenë numër rekord i numri të mamografi e të realizuar në basur të një komunë. Me qëllim të ndërgjegjësimit gjatë muajit rus ishin organizuar aktivitete të ndryshme në kryeqytet dhe vendet e tjera të Kosovës.